Buzëqeshjet e njerëzve, Edi Rama interpretoi si konfirmimin se me shpërndarjen e ndihmave po punohet mirë. Bashkë me diellin sot pa shumë fytyrat buzëqeshura dhe ky është një moment i bukur sepse praktikisht kemi sistemuar në mënyrë shëmbullore të gjithë mekanizmin. Në urën vajgurore gjatë inspektimit në zonat e përmbytura, kryeministri kishte marrë me vete dhe drejtoresën e Bankës Botërore. The World Bank is very supportive of Albania and the Banka Botërore do të ndihmojë popullin shqiptar në këtë fatkeqësi dhe në këto kushte emergjence. Është duke punuar me qeverinë shqiptare që pasi të kaloj faza emergjente dhe të bëhet vlerësimi i nevojave, do të punojmë me qeverinë për të ndihmuar në pjesën e kanaleve ujitëse, transport, rrugë, infrastrukturë. Rama shpjegoi se me përkrahjen e këtij institucioni dhe partnerëve të tjerë, do të nisë faza e tretë e ndihmës për banorët e përmbytur. Me plotësimin e nevojave të fazës dytë, hymë në fazën e tretë, që është faza kur financimet e qeverisë bashkë me financimet e Bankës Botërore dhe financimet e partnerëve të tjerë që janë treguar shumë gatshëm të na gjenden në këtë moment, do të bëjnë të mundur zëvendësimin e krerëve të humbur, do të bëjnë të mundur mbështetjen e atyre që kanë humbur prodhimin dhe rikuperimin e një pjese të madhe të infrastrukturës prodhuese që është asgjësuar në zonat e përmbytura. Ndonë se ka shkuar për të qarë halet e banorve, me provokimin e parë, kryeministri hidhet në batuta politike mbi opozitën. Të vetë kualidoj qik sy të vesh dhe mendjen, edhe pastaj dalin media të flasin. Opozita! Opozita është e përmbytur që njështë të vejqeshore, lehet fati. Që në Tiranë ta besonin kur të mburej se të përmbyturit e pristin me buzëqeshje, para se të largohej, mblodhi disa fëmijë për një selfie me celularin kryeministror.